Lidia, nemíš se ptát, kolik mi právě video nerodas. Sot prýuve komentuje pání video. První trigu, pak per jeden tam privata, co se dění tečka jeden premia. Kom já trigu ze Johna, cilat nuk jedině per mu. Jo nuk je kini dit, če un nuk ngoj kong shqiptore, as njo. Un ngoj veç kong turke. Gjona e dy që është, una, kur ti loj dhëmt, e lo ujtë qilë, lëshut, nuk e nali. Gjoja e tretë që bëj, është, se una, kur dalën foto, nuk kam qef, me i lon flok të lidhën, kam qef e zgjidhën. A Gjona e katërt që është, nuk kam, edhe që ngoj këngë turke, nuk kam asni këngëtar turk, do me thonë matë mirë që e veqaj, po veç ngoj gjashtot, pa edhe që tjetërën. Gjona e pest është që nuk njo, një kështu, ama nuk i preferoj as një këngëtar shqiptar. Gjona e gjasht është që une jam prej Kosove dhe jetoj në fshatin Hertic. Se shumë persona më kanë vetë në Insta, prej ku je, prej ku shet je, prej ka e tje. Edhe për krejta ta që se din, une jam prej Kosova, prej një fshati që është Hertica. Gjona e shtatë është që une nuk i kam sytë në gjyrën e njëjtë. Une kam dallum, nuk është krejt i dallum, ama kam të kaftë në gjyrën. Ama njëna është pak ma e kaft e qel, tjetra është pak ma e kaft e mshel. A me kuptate? Edhe Gjona e tet është që une as një pik si rrjet social nuk e preferoj Facebookun, edhe për krejt ata që dojnë me mshkrujt, mos kontaktoni te Facebooku em, se unë nuk e du as pak ato, veç për naj me marr naj një huri prej ti, ama diçkan ose nuk foli shumë me ta, ma shumë e përdore Instagramin. Edhe për gjonën e para fundit, nëntën, është që une e du shumë Snapchatin, Snapin, e du shumë, edhe gjdo foto që e bëj, gjdo fotografi, e bëj me Snapchat, me Snap. Nuk është rol në një që e bëj me kamerë. Edhe gjona e dhe që bëj, ose që është, e vërtita jam rehole, unë e kam qef mu vish bukur. Qëto ishim video gjona të mija që nuk i deni për mu, besoj si ju kam pëlqy, edhe shumë video të tjera, bye!